Dalë rryma dhe kemi lujt këtë lojë në shtëpi. Lojnë edhe cili e përfundon i pari thot "stop" edhe nalet që aty edhe e shumë i cilat i kena përgjedh. Okej. Okej, a mundem ja nis me diçka të lehtë, me shkruajnë gjë? Gjë. Hajde. Kam problem të VIP jam e shkru. Okej. Se duhet me definu çka është VIP. A janë këta që majnë kartelat VIP? Në kanë Jo, VIP, pak a shumë njeri i rëndësishëm. Po, jo dhe i rëndësishëm, po edhe figur publike që njerëz. Se ka njerëz, ndoshta do njerëz e kanë një famë, ndoshta të pameritume. A menon edhe ti kështu? Po çata është telashe me definu këtë Cilën duhet, po VIP? Edhe unë të VIP-a ku me. Pse? Duhet këna me të VIP-a. Telashe. Telashe. Gjesti, po në gjesti këtu gjësend, apo? Apo të gjesti në të gjësend?